Përshëndetje të gjithëve. Mirë se vini në kanalin Astro Tarot. Sot do bëjmë një lexim ndryshe, do shohim si do jetë fundi i muajit prill. Kemi hënën e re në shenjën e dashit, që është në datën 17, por dhe në vazhdim do shohim se çfarë do na sjelli ky fund prilli në lidhje me të gjithë ju. Ku do ketë fillime të reja në lidhje me dashurinë, në lidhje me punën nga ana ekonomike. Gjithsesi do ketë një kthes të madhe, një ndryshim të madh që do vi në fund të këtij muaji. Mos harroni, shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private, mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Atëherë, ftoj të gjithë ndjekësit e këtij kanali që ende nuk kanë bërë abonimin e këtyre në kanal, të bëjnë subscribe për të marrë videot në vazhdimsi. Dhe ju ftoj të ndiqni videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit, sepse janë postuar për gjithë muajin, videot e javës, por dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Atëherë do shohim energjinë që do na vi në lidhje me fundin e prillit. Atëherë shoh fillime të reja që në fillim. Atëherë, shohim kemi energjitë shenjave të zjarit, energjinë e shenjës, kemi hënën, energjinë e hënës, ku është shenja e gafores, kemi dhe energjitë shenjave të ajrit. Gjithsesi ju shoh që ju do bëni fillime të reja. Është një fillim i ri me shumë vetbesim, ndoshta ju do dëgjoni dhe ato instiktet tuaja ose intuitën tuaj të brendshme në lidhje me një dashuri, me diçka që ju vërtet doni, dhe për të hedhur hapa drejt këtij fillimi të ri. Shoh që do ndërmerrni veprime sepse jemi te energjia e zjarit, ndoshta kjo tregon një pikë kthese në lidhje me ju për të bërë këto fillime të reja. Mund të jetë një fillim i ri në dashuri, ku shoh që është kapur nga dy persona ky fillim i ri. Është një dashuri që do t'ju sjelli një zhvillim shumë të mirë, dhe ju ndoshta do ndryshoni kursin tuaj në lidhje me një njohje të re. Shoh që do dëgjoni shumë intuitën tuaj në lidhje me këtë gjë, ndoshta duke parë edhe situatën që ndodheni, ju dilni nga paqartësitë, nga frikrat emocionale që mund të keni pasur, dhe unë ju shoh që ju do besoni intuitën tuaj, brenda intuitës suaj. Ndoshta do jeni në një energji ku ju do jeni shumë emocional në lidhje me këtë dashuri, dhe shoh për shenjat e ajrit, ju shoh që ju do jeni, ose ju të gjithë jeni duke e kërkuar këtë fillim të ri. Mund të jetë tham një dashuri e re, mund të jetë një punë e re, mund të jetë një kontratë për pjesën tjetër, por mund të jenë edhe fillime të reja në lidhje me punën, me familjen, me situata të ndryshme, sepse jemi dhe te energjie gafores dhe ka lidhje shumë me anën emocionale. Ku ky fillim i ri do t'ju bëjë që ju të ndiheni mirë emocionalisht, të dilni nga pasigurit që ju keni pasur deri në këto momente. Dhe shohim se çfarë do na sjelli energjia e zjarit. Gjithsesi shoh ndryshime të mëdha në lidhje me këto fillime të reja që ju do keni. Në datën 26 prill kemi dhe Uranin që hyn në binjak në gjatë viteve të ardhshme, kështu që do ndryshojë mënyra si mendoni, si komunikoni, sepse jemi te energjia e ajrit këtu, dhe është një cikël i fuqishëm 7 vjeçar në lidhje me të gjithë ju. Këto ndryshime që do vinë këtej dhe në vazhdim. Atëherë jemi te energjia e shenjës së ujorit. Jemi te energjia e vendimeve. Është karta e gjykimit. Atëherë shoh që ky në lidhje me këtë fillim të ri, me një dashuri të re, ju ndoshta keni manifestuar për të realizuar këtë fillim të ri, dhe shoh që do merrni një vendim në lidhje me një dashuri, në lidhje me një punë, në lidhje me një partneritet, me një bashkëpunim, ose edhe në lidhje me situata të ndryshme, me fëmijët tuaj, në lidhje me pasigurit që mund të keni pasur deri në këto momente, në lidhje me këto fillime të reja. Atëherë ka ardhur momenti që ju t'i bëni dhe të merrni vendime të rëndësishme. Këto vendime kanë lidhje si për personat që kanë një distancim emocional, që kanë një shkputje, që mund të keni një person në distancë. Shoh që do ndjeni shumë entuziast, shumë të gëzuar,
në lidhje me këtë dashuri dhe shofje do merrni vendime të rëndësishme. Mund të jetë një kontratë gjatë kësaj periudhe që ju keni manifestuar, mund të jetë, do të regoni shumë të guximshëm, nuk do t'ju mungoj guximi sepse jemi te energjia e zjarit këtu për të ecur përpara, për të marrë këto vendime. Dhe tham, mund të ketë lidhje me gjërat që ju keni manifestuar, varet çfarë ju keni manifestuar. E rëndësishme është që ju realizohen, merrni vendime të rëndësishme për të bërë këto fillime të reja. Dhe jemi te energjia e Gafores, shohim çfarë na sjell energjia e shenjës së Gafores. Ju shoh që dilni nga konfliktet, dilni nga paqartësitë, dilni nga konfliktet, dilni nga tensionet, dilni nga padrejtësitë që mund të jenë bërë. Dhe këtu flasim për gjitha shenjat, jo për shenjën e Gafores. Jemi te energjia e shenjave të ajrit, por kemi dhe kartën e magjistarit që i përfaqëson të gjitha shenjat e horoskopit. Kështu që kjo vlen për gjitha shenjat, por vlen edhe për të gjitha situatat e ndryshme që ju mund të keni pasur. E rëndësishme është që ju dilni nga paqartësitë, si në lidhje me dashurinë, me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet. Ju shoh që jeni më të kthjellët, me një më të logjikshëm, mund të them, në lidhje me gjithçka, dhe jemi përsëri te karta e magjistarit ku ju keni manifestuar në lidhje me realizimin e gjërave që doni. Mund të jetë një realizim në dashuri, një njohje e re, mund të jetë një punë e re, ndryshim në anën ekonomike, do të thënë gjërat do t'i bëni më me logjik, edhe në lidhje me anën ekonomike. Mund të ketë lidhje me dokumenta të ndryshme, lidhje me studime të ndryshme, por dhe me anën shëndetësore. Për një pjesë tjetër, gjithsesi, unë shoh realizime, por shoh dhe talente të reja. Për gjithë ata që mund të kenë talente, është momenti, ndoshta ju keni pas frikra brenda vetes, nuk keni, ndoshta kjo gjë ju ka frenuar, mund të keni pasur dhe kundërshtime mendimesh me persona të tjerë, por ka ardhur momenti që ju ta realizoni, sepse ju keni manifestuar. Dhe vazhdojmë me energjinë e ajrit, ku ju jeni në kërkim të këtyre, jeni në kërkim të një dashurie, jeni në kërkim të një pune, të një largimi, nga një qytet në qytetin tjetër, nga një shtet në shtetin tjetër, për pjesën tjetër, në lidhje me pjesën e dokumentave, në lidhje me institucionet shtetërore. Jeni në kërkim të një shtëpie, jeni në kërkim të blerjes së një makine, ose ju mund të jeni në kërkim të studimeve tuaja, në kërkim të shëndetit tuaj, për të përmirësuar shëndetin tuaj. Ose mund të jeni dhe në lidhje, kjo mund të ketë lidhje dhe me fëmijët tuaj. Dhe shohim se çfarë kërkoni ju. Ju shoh që ju kërkoni të jepni fund disa situatave të vështira që keni kaluar për një kohë të gjatë, sepse jemi te 10-ta e shkopinjve. Keni mbajtur një peshë të madhe në shpinën tuaj, si në lidhje me dashurinë, ndoshta ju keni kaluar shumë vështirësi dhe kërkoni që t'i lini mbrapa këto vështirësi për të ecur përpara. Në lidhje me punën tuaj, nga ana ekonomike për një pjesë tjetër, mund të ketë lidhje me çështje dhe situata. Tham që mund të kenë lidhje me shtetin, me dokumenta të ndryshme, mund të kenë lidhje me ligjin, me çështje ligjore ose gjyqësore që mund të keni, por kanë qenë situata që ju kanë vështirësuar jetën për një kohë të gjatë. Dhe unë shoh që ju do çliroheni, shoh një çlirim të madh nga këto vështirësi. Një pjesë prej ju shoh që jeni duke mbyllur projekte, bashkëpunime, ndoshta edhe një punë për të filluar diçka të re, sepse ju shoh në kërkim të gjërave të reja. Por janë gjëra që ju do përdorni shumë fort pjesën e logjikës. Dhe këtu kemi energji të shenjave të zjarit, këtu kemi energjinë e shenjës së akrepit. Atëherë unë shoh mbyllje, shoh ju do mbyllni diçka, mbyllni një njohje për të filluar diçka të re, ose mbyllni situata dhe çështje të vështira që keni pasur në lidhje me dashurinë, në lidhje me një njohje, me lidhjet marrëdhënie tuaja, dhe shoh që ju presin surpriza pafund. Një transformim shpirtëror në momentin që ju të çliroheni nga kjo lodhje, unë shoh që ju do arrini të gjeni veten tuaj. Kjo ka vlerë edhe në lidhje me punën nga ana ekonomike, por dhe në çështje situata të ndryshme. Por karta e vdekjes na sjell ndryshime të mëdha. Gjithmonë kur diçka vdes, diçka e re në kuptimin figurativ, diçka e re
do lindi tek ju. Dhe unë shoh që ju presin surpriza. Mund të jetë një person i ri që futet në jetën tuaj, që ju jeni duke e kërkuar. Mund të jetë një njohje, një lidhje, ose në marrëdhëniet tuaja, çfarë doni ju të ndryshoni ose të mbyllni, atëherë është momenti i duhur në lidhje me ju. Dhe shoh që ju do harini t'i bëni këto ndryshime sepse janë të nevojshme gjatë kësaj periudhe. Dhe shohim përfundimin në lidhje me gjithçka. Atëherë, unë shoh një fitore, një sukses për ju. Ju shoh që keni punuar shumë, keni dhënë shumë, si në lidhje me dashurinë, në lidhje me punën, nga ana ekonomike, dhe ju do jeni duke korrur sukseset tuaja. Dhe këtu flasim për gjithë ata që kanë luftuar ose kanë punuar fort për të arritur këtë sukses edhe këtë fitore. Mund të jetë një sukses në dashuri, në njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet. Mund të jetë një sukses te vendi punës, në partneritete, bashkëpunime, në lidhje me studimet tuaja. Por gjithsesi ju harini t'ja dilni me sukses. Një pjesë për ju shoh që do keni udhëtime të shkurtra ose të gjata, por ky sukses ka lidhje dhe me këto vendime që ju do merrni gjatë fundit të muajit. Dhe ju shoh jemi te energjia e zjarit, ju do realizoni diçka, do dilni nga paqartësitë, nga frikrat emocionale, dhe këtu flasim për gjitha shenjat, sepse kemi energjinë për gjitha shenjat e horoskopit, dhe do filloni të hidhni hapa të reja. Do hidhni hapa të reja në lidhje me një dashuri, në lidhje me një punë, me një bashkëpunim, me një partneritet, duke mbyllur dhe duke lënë mbrapa gjithçka që mund të keni pasur në të kaluarën, paqartësi, frikra emocionale, sepse ju do harini të shikoni gjërat më me logjik. Dhe kemi energjitë shenjave të ajrit, ju shoh të mbyllur si në një kafaz. Gjithsesi, këtu kjo mbyllje nuk është e keqe, domosdoshmërisht e keqe, sepse ju shoh shumë të lodhur psikologjikisht, ju keni nevojë të bëni një pushim, të merrni një pushim për t'i dhënë drejtim situatave, për të bërë këtë fillim të ri që ju dëshironi ta bëni. Ndërsa për pjesën tjetër, ju shoh që ju do filloni të mendoni në lidhje me dashurinë, në lidhje me punën tuaj, me marrëdhëniet, me fëmijët tuaj, për t'i dhënë drejtim gjithmonë, në lidhje me partneritete të ndryshme, me bashkëpunime të ndryshme, por ju shoh që keni nevojë patjetër, sepse është këshill e kartës, nuk e këshilloj unë, për një pushim për të rifituar energjinë tuaj të humbur, sepse ju shoh që jeni lodhur për një kohë të gjatë, dhe t'i jepni drejtim situatave. Kjo ka lidhje edhe në lidhje me studimet, dhe në lidhje me shëndetin, në lidhje me dokumenta të ndryshme. Varet ku ju keni kaluar një lodhje të madhe mendore. Dhe unë do marrë një mesazh nga angjëjt për të parë se çfarë mesazhi ju japin për fundin e muajit. Është një fund muaji fantastik për gjithë ju, sepse shoh vendime të rëndësishme, fillime të reja, realizime të gjërave që ju keni dashur, keni ëndërruar, si në lidhje me emocionet, po dhe në lidhje me situata të ndryshme. Shoh një fitore, një sukses, po shoh dhe ndryshime të mëdha këtu, sepse kemi planet Plutonin. Dhe marrim një mesazh nga angjëjt, ndryshimet po vinë drejt jush. Atëherë kemi mesazhin nga angjëjt dhe ju thot, është një periudhë shumë simpatike, shumë e rëndësishme në jetën tuaj. Diçka do me thënë është si një apokalips thot, që do sjellë këto ndryshime në jetën tuaj. Do me thënë, ndryshime në dashuri, ndryshime nuk flasim se do ndryshoni partnerë, nuk flasim se do ndryshoni për një pjesë për jush. Mund të jepni fund, sepse kemi kartën e vdekjes, jepni fund, një njohje, një lidhje, një marrëdhënie për të filluar diçka të re. Për pjesën tjetër, mund të jepni fund vështirësive, sepse shoh që keni kaluar shumë vështirësi. Mund të jepni fund situatave të ndryshme që ju kanë lodhur, ju kanë tensionuar, si në lidhje me dashurinë, në lidhje me familjen, në lidhje me fëmijët tuaj, në lidhje me punën nga ana ekonomike, në lidhje me studimet, mund t'i merrni situatat si i keni. E rëndësishme është që një apokalips po vjen për të ndryshuar gjithçka në jetën tuaj. Dhe ka ardhur koha të hapni krahët dhe të ecni përpara. Është një mesazh fantastik,
vërtet uroj që ju t'i bëni ndryshimet që ndjeni të nevojshme në jetën tuaj në lidhje me çfarë do lloj situate që ju të keni, sepse është një fund muaj shumë fantastik. Kemi hënë nere që është në shenjë e dashit, që është në datën 17, kështu që ju keni mundësi që të bëni këto fillime të reja që ju do bëni. Atëherë kjo ishte për ju. Ju uroj një fund muaj sa më të mbar të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private, mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj edhe një herë të ndiqni videot e këtij kanali, videot e muajit prill, sepse aty përfshihet i gjithë muaji, videot e javës, video me tema të ndryshme në këtë kanal. Dhe ftoj të gjithë ndjekësit e këtij kanalit edhe një herë të bëjnë abonimin e tyre në këtë kanal për të marrë videot në vazhdimsi. Atëherë, ju uroj një mbasdite sa më të këndshme, por dhe dëgjim të këndshëm të kësaj videoje. Atëherë dëgjojmë në videot e radhës.